një ngjarje ju e zakon kanë dodhur javën e kaluar në Istag. Të premten e kaluar një punëtore shëndetësore në Istag kishte njoftuar policinë për vjedhjen e kuletës dhe disa dokumenta gjatë orarit të punës. Pas një pune intensive, policia Kosovës ka arritur të arrestoj hajnin e dyshuar për këtë vjedhje. Burimet mesojnë se e ka organizuar në mënyrë profesionale këtë vjedhje. A ka veshur mantilën e barë në momentin e vjedhës e kuletës, duke ushtiru si mjek në momentin e kryes e veprës penale. I njëjtin kam bi 50 vepra penale dhe vazhdon të jetë në lirin nga institucionet e drejtësisë së Kosovës.